자기 이름인가 보다. 옆에 근친 바이러스 들어. 엄마가 그렇게 했지? 아, 그래도 가입. 해야 돼, 수복수. 나야 돼. 아, 됐다. 예. 아, 나 아직 손이 손이 손. 에야, 복선이 아니었다. 진짜 나 수능 때. 아, 나 복선, 아, 내 거 아니야, 여러분. 쏴! 쏴! 니까 있지, 아, 쏴대! 누구야, 쌤! 나 육세! 에, 지금 와서 지금 순 올림피아 오다. 하래. 와, 쏴, 누구야! 아, 다 쏴! 야, 야, 메크리, 메크리! 야, 야, 문다시, 문다시, 하래. 쏘지, 쏘! 쏘지, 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 쏘지! 아, 쏘, 문다시, 문다시, 하래. 아, 쟤네! 어, 문, 나, 라, 라, 하이, 데! 지, 금, 수, 에! 지, 금, 수! 지, 금, 포, 지, 금, 수! 포, 포, 마, 로, 에, 쳐, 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 Ай, дай трансфериар, ай! Ай, трансфериар, стани! Сей, не умей тебя! Ай, трансфериар, ай! Ай, трансфериар! Ай, я! Du må slå, skål! Det trening, Adja! Jeg har ikke slå noe! Hei, tru! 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 Hei, Это он дрессе подолго, на. Хай, садя вверх, садь. Хай, трать, что... Эй, вот садь. Хай, трать, приезжай, этаж. Приезжай. Хай, трать, приезжай, он, садь. Трать, приезжай, садь. Я, озин. Me kry për bursën sore ata! Ju! Se? I ke të! Hajtë shkon lesh, hajtë që i shabodohu. Hajtë, hajtë, hajtë! Jaj, zan! Hajtë, jepi sa me kry, me kry! Hajtë! Jaj, se gole, hajtë! Ik zem! Ik den! Fajn jepë, dhëtë mi jepë, dhëmë jepë, ej! Valo që si jepë, si sa! Yeah. Sit needs a dime void. Oh, no, no, no. O dhe fshi durt, a e, fshi durt, fshi durt, ta ne që zem. Ja, pa e fshi durt, më sëmë si. Që, që, që? Ta, shu. Këtë pak. Shumë, ta, shumë, fale. Dhe një minutë. Shumë, ta, hishtë pak. Vino, no! E, knoqi, a që e rëpt. Ja ka qi nomen. E bie! Uap, e bie! Dale, dale! Dale, dale!
Po deshi. Ruje! Ruje! Me kry! Me bark! Oha, no, mina ka bu, ooo! Oh. Bravo! Hej! Hej! Kështë të tërë? Kur që? O, kloj! O, kloj, dhe, kloj, o, kloj! Normal, lal, hej! Hajde, soli! A me nëllë pa uzë? Ja, në nëllë! Hajde, kom nëllë! Ja, jo, jo, soli! Ka që? Që? Jo, jo, së përshëja! Në përshëja! Vanda oje. Ajë të vej. Jo pak. Jo edhe pak. Sal hajtë në të sal. Rumë. Që e një asit një të një sina? Te qonë me barkë ja qeret. Me bark. Oh, bo doll. Ja ti te rap. Ona çatu jam hi di shuklo kum kalo mos e bëj. Ja pizim. Unë kështu. Ula me këtë hizë. Me bark. Me bark o mirë. Vallojnë po. Me bark o mirë. Pasha kuronin. Shtëllë njerë një, shtëllë një. Shtëllë një. Shtëllë një. Shtëllë një. Shtëllë një. Shtëllë një. Ne kështë të bëndë? Ikë, me bark, anite, me bark! Salë, me bark, jepi. Me bark! He, tënë! Zgjënëv, krej, zgjënëv! Qërëm u përë në masë, ej! Sai! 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 Sal, hajtë dhe i në fytë, disa dhe në mësushmet. Ej, si e mikrë, nej. Në kitë zyrë të ka buha. Sal, të në të të flasë. Sal, zinë. Sal, të në dëmë. O, mëre. Mate nip! Mate! Mos rej! Ja qive, rëp! Mos rej! Nip të lo telefonin! Pauz! Hajt tash!